Pas zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare të zhvilluara në Bullgari pak ditë më parë, dhe ku asnjë parti nuk arriti të fitojë shumicën e votave për të qeverisur vetme, presidenti Rumen Radev mblet sot parlamentin. Partia që arriti të siguroj më shumë vota është ajo prezantuesi televiziv Trifonov, e cila la pas partinë e ish-kryeministrit të gjatë Bojko Borisov. 6 parti kaluan pragun prej 4% dhe do të futen në parlament. Partia Trifonov fitoi 24.1% të votave, duke siguruar 65 deputetë në Asamblen Kombëtare me 240 vende. Koalicioni qendrës së Djathtë Gerb dhe Bashkimi i Forcave Demokratike doli i dyti me 23.5% mbështetje dhe do të ketë 63 përfaqësues, ndjekur nga Partia Socialiste Bullgare me 13.4% të votave dhe siguron 36 deputet. Sipas kushtetutës së Bullgarisë, presidenti duhet i dorëzojë një mandat për të formuar qeverinë kandidati të propozuar nga Partia Ka Një Popull e prezantuesit televiziv Trifonov. Nëse fituesi i zgjedhjeve nuk arrin të propozojë një qeveri që të mbështetet nga të paktën 121 nga 240 anëtarët e parlamentit, presidenti duhet i dorëzojë mandatin një kandidati të propozuar nga grupi i dytë më i madh parlamentar. Nëse edhe ky kandidat nuk arrin të propozojë një kabinet që të mbështetet nga një shumicë parlamentare, nga presidenti kërkohet që t'ia dorëzojë mandatin një përfaqësuesi të cili do prej formacioneve të mbetura politike në parlament. Nëse nuk formohet asnjë qeveri edhe pas këtij raundi, presidenti emëron një qeveri të re të përkohshme dhe më pas shpall zgjedhje të reja. Në maj, presidenti Radev shpërndau parlamentin dhe thirri zgjedhjet e parakohshme për 11 korrik, pasi asnjë nga formacionet më të mëdha politike që hyn në Asamblen Kombëtare pas votimit të prillit nuk patën sukses në formimin e një koalicioni qeveritar.